Ba as me fol me ta, kurse s'kena pas më muhabete, veç e shtyshmi ditën me zor. Edhe sot ja, ka zgjedh me ato të flasë gjërat e Po, po puthët, apo për çfarë Po me fol dë Alba. Në rast se po unë jam të fol me ty. Po unë jam të fol me ty. Mirë, tani gjëja jonë është jena njerëz, jena lojtar. E unë da, ai është çështje. Po. Edhe Alba Limi Dolce është çështje tjetër. Po, amo djem tha diçka për ty, s'ka pëlqej shumë. Edhe po, se tha shumë si person tha e du. Edhe shumë tha e di, tha vetën mrena, tha kur t'hi thellë, tha çfarë femre o. Po tha burr, tha këtu, tha ku po, ku po hup kanë erdhë normal se nervozona. A di që ty me, ti me këta? Ky prishet me ty sot mbrëmje, e nervozohet të shanë, të çmosin, nesër kur vjen në fazën racional, do më thonë nuk ka mo emocione, hin në fazë dhe kupton se çfarë njeri je. Por fakt, a u tregu dhe kjo dje do U tregova me kisha me vajza. A du të më nalë ka ndonjëherë kjo? E di, e di, bëra pa gabim. Ti ki qef kjo mos më nalë. Jo, marrë, kjo, unë i thash shka e kisha me thonë më gjes. Kjo është agresive ndaj ti. Po, ti je shumë agresive ndaj ti. Po. Edhe kur më konë gruaja jeme që ashtu të sune, sune qëndroj as 2 minuta. Më vjen shumë keq. E di, e kuptoja, më për zotin u preka ku më shante para vajzave. Alba. Po, edhe plus, më neve po në largohet. Ne, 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 mos afro, mos afro, larg, larg. I në burra aty, mrenda nuk u largu. Normal që është xhelos. Nuk është xhelos për atë, se të është xhelos për atë, edhe më fal, edhe më fal, ta thash një, ti ishte xhelos për gjakuzin. Ja, ja, kjo reagoj mirë, kjo shkoj knjela. Po, pse nuk u e kretisht? Pse nuk u e kret? Kretisht. Okej, në rast se ishte xhelos, pse ndërkohë që unë isha me femrat qoshe, po më jepte sinjale nga zemra, nga gjërat, nga Jo, vallai mu xhelozia më bjen edhe qatë moment edhe mas 2 dite. E analizoj që shka qenë, jo, jo, që shka qenë, te ka qenë. Kjo definitiv ka shumë ndjenje në ty, se po xhelozon çdo sen. A, po kuptove tja ku jesh me ti në dhomë, ku jesh me ti bashkë në dhomë, unë isha të fshi dhomën, po? që isha 3-4 herë u këthy. A, super. Jo, për babën teme, po shumë s'po ta rroke, për botallë, kjo s'po ta rroke jeq. E po shka veki? A thu që ka ardhë për ashtu se gjë? Çka me donë ti, çka me donë, fal, fal edhe një pyetje po ta them. Një pyetje po ta them inteligjent. Ja, ja, po mirë e ka. Një pyetje njerëzore. A me donë ti ki vetëm nëse mbaron me ty loja edhe ky që tu edhe shkon në shtëpi, ky ka ardhur me fitu. Ky normal kishte të me boloj. Vjen shumë keq. Atë mirë. Shumë bravo ka. A, mo? Shumë e kjo. Ku e ka drejt? Nëse vazhdon tash me ty e rrinë edhe. Ku e ka drejt? Do loja këtina. Ku e ka? Ama e din, jo, jo, më dëgjo pak. Ta flasim realitetin. Në rast se unë jam rehat me atë, jo, jo. Në rast se unë jam rehat me atë. Kësaj na kjo me fitu. Në rast se unë jam rehat me Limin dhe Limi me mu, ju ide nuk e keni qa superfuqie jemi ne me gjithë shpin. Qashtu? Jemi superfuqi. E di. Se kemi energjit shumë të forta. Dhe rast se dy energjit forta bashkohen bashkë, bëhet superfuqi. Nuk do jemi të fikur, Po, si rasti që ishte. A ban me ta dhonë një këshill si shok, si banor, si lojtar, si shka dush. Që aty ja jap labit 100% drejt, si asë një mashkull kur të bërtet shumë një femën afër tina dhe nuk ju nalet priti, ai thot, ai gjithmonë të lënë ty me hinë debate. O vllai, gjithë natën mendon mërë për strategji që mendon, është dërë mu shuk. Qa është të sjone? O la, nuk ka nevoj Limi për atë gjë, se Limi e din shumë mirë që unë fuqi energji e pashtershme, ai energji e fort, ne po t'jena bashkë, ne jemi super fuqi këtu. E qa po ne? Nuk e di qa është duke bërë. Luni lë gjakuzia. Hajtë bashkë, nuk e di, apo të super fuqishme. Pashë, zote, prallat e lek plepit. Ti du, Jo prallat e lek plepit, lap, ti e ke pesë që në gjendje Alba është bëj vetëm 2 muaj, ti e din qa potenciali është ai edhe imagjino kur bashkohen dy potencialet fuqishme bashkë. Kush do kafe? Një ekspreso mu. Haj, zgjedh të bëj atë që po bën. Në rast ai flet për jetën e vet, hallet e veta, gjërat e veta, planet e veta dhe çështjet e veta me atë dhe jo me mu, unë nuk kam pse t'i jap më afrimitet. Se ka zgjedh dikë tjetër për t'i fol jo Albën. Se do la parosësh. Nuk jam unë këtu loj. E çka je ti këtu? Unë jam njeri këtu. E po për njeri, dil jashtë, dil jashtë, e ti qonë dy misita, ti qonë një dy bura, të lip dorën, edhe vazhdon kjo. Këtu je për loj, vjen shumë keq. Po. Ai që don për misit, për burë e gru, vjen shpijën e din ku e ke, rrugë, cilën rrugë ishte? Qaq edhe vjen me t'lyp edhe qaq. Edhe një sen për të gjithë, një rikujtim që kërcënimet sjellin zarf të zi, kështu që runë që apo folni. Se keni pas që do ledi. Mat një pak fjallët. Ola. Ai nuk e kupton që kështu më po më nxjerr mu nga fokusi. Se mu kur shoh kështu gjëra. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Subhanallah astaghfirullah edhe bilah. Largom këtë njeri prej vetit. Do zot largoma se du me dal prej vetit e. Kur dali prej vetit. Po po. Lap tash pse shtiresh? Subhanallah astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Unë kur shoh kështu gjëra mu m'ik fokusi, m'ik dëshira të merrem me njerëz të tjerë, të merrem me shtëpinë. M'ik vullneti për çdo gjë më ikën. Ky s'e kupton që mu m'ik vullneti kur bëhen kështu gjërash. Nuk është se dua ta detyroj, ama çuditem, mbrëmë e pe se sa ngrohtë ishte. Labinoti Kur të kryn shkon fol me to sqarohesh. Shumë e thjeshtë. Po jo, më nuk kam çfarë të sqarohem, se ai po të tregohet. Besoj tyne që e janë met në gjysë. A e O, nuk më intereson mu çfarë muhabeti janë duke bërë ata, se ai ka të drejtën e vet të flasë me çdo njeri këtu. O, më gjithë problema. Labi po më thotë ishte xheloz për xhakuzin. Por nëse do ishte ai xheloz për xhakuzi, nuk do më jepte mu sinjale nga larg. E kupton? Ndërkohë që isha në xhakuzi. Bënte zemrën, bënte shenja tjera, bënte gjëra tjera. Kushtrim, Kushtrim, a më duket atë sjellin kërcënimet zarf të zi, apo? Nice. Good to know. Ky akoma vazhdon me mendje se ishte xheloz për xhakuzin. Me? Për xhakuzin, ky akoma vazhdon me atë mendje, ishte xheloz për xhakuzin. Të ishte ai xheloz për xhakuzin, pas xhakuzit nuk do rrinte i ngrohtë, më ngacmonte edhe qeshnim edhe të bënim gjëra që ndodhën mbrëmë. Po ky flet kot. Për xhakuzin s'besoj se ka xheloz. U bë xheloz për xhakuzin, ky flet kot. Oh, Ndërkohë që unë isha në xhakuzi me vajzat, ai më dërgonte sinjale nga larg. Ndoshta. Kushtrim, ndoshta. Ndoshta. Shumë aktivitet. Ai madje Unë isha përballë atij se isha me vajzat dhe më dërgonte sinjale nga larg, ndërkohë që këta flisnin. Njeri që është xheloz, në moment e ka, jo pasi zgjohet të nesërmen të kujtohet që është xheloz. Lage syri mega plus, të kam xhan, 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 xhan. Paktën unë kur jam xheloze, unë e ndjej në moment, jo pas dy ditësh. Xhelozinë. Shumë pak. Diti, si je? Qysh bon, mirë je? Diti ta shoh hijen tënde, edhe ta shoh sa është ora. Po të jetë hija drejt meje, po të jesh drejt meje dhe hija është drejt te unë, ora është 12 e gjysë është, se azani i drekës ka thirrë, para një ore ka thirrë. Ora është bë te, po, te 12 e gjysë është bë ora, se ka shku edhe pak më anash meje hija. Se kom falë ala drekën. S'është normal. Po të ishte drejt me mu hija e Ditit, atëherë 12 do ishte ora. Ah. Të vetë? E dëgjove Ludën jo, se çka ka folur? Shumë ja bosh ekspert ja budalla. Ka dhe këtë botës tash ti. Edhe ti shkon me fjetë. Po. Pse s'më tregove mu? Se pas ta marr mikrofonin. Pa Ludo ka nejt, unë kam qenë shumë përgjumë, shumë ka zonë gjumë jo, më ka shku. Po. Veç unë me po pse thua atëherë po e di se isha? A shkova me fjetë unë, po, tani po. kom lënë me... Po njëherë the po e di se isha. Pak, pak kom qenë aty. E pse s'më the atë pak, pak? Pa nuk është shku ala. Apo shë që e nervoz, më gjash. Nëna e me por që ashtu si ti, unë po të tregoj gjithat, gjithat agresivitetin që ke ti, me më fol gruaja e more 2 minuta e lëshoj. Ose më lëshon. Ky që flet tani, unë e normal, pse s'më tregon? S'muj bla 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 bla. Unë e kam problem, kam hallin diku. Ej, ha diku e kam hallin. Mas bigut kur kryen. Kush çfarë kamera shkon brapa këtynve? Me vjen, vjen dita dilni. Pa veç u tak u tak u dola. Po jashtë është ka. Qysh e zgjidhim këto? Mbrëm, e pa Beni edhe vajzat e tjera. Kush ka nerva mu marrë me këta? Apo qeshnim? A ishte çdo gjë mirë? Kush ka nerva mu marrë me këta? Ata ne inak, ne nuk i nevoj me amush manën për sa në pa Edhe ja, jo, unë, ej, Beni, për zotin, ndërkohë që ishim me vajzat, po më dërgonte shenjë. Biznesi është 200.000 euro kanë mu da te unë, Jo, ato se kum vrejt. Unë po, unë edhe ai. E pa edhe Ludoja ishte prezent. Po, ishte prezent Ludoja për shenjat. Jo po puthje, jo po zë, nejse. Dolëm nga xhakuzi, a ishte çdo gjë me qeshme ai mbrëm? Si me ju, si me mu? Po. Edhe kur shkova te dhoma e gjumit, mos bërtit më. Bani masazh. Edhe, jo, edhe kur shkum te dhoma e gjumit, e pa që s'po shkoja lart, erdhi më mori me zor fjala të më çoje deri sipër, nejse. Zgjohemi sot. A peshe? Zgjohemi sot. Tha Labi, jo tha Ludo. Ishte ai, o, ishte ai me Dolqen që po bisedonin për diçka për rrobat, edhe thanë kujdes mikrofoni këta, dhe ndërkohë unë i fola pak, një metër larg, dy metra larg, bëri sikur s'fola. Vetëm pa me bisht syri edhe i vazhdoi tripat e muhabeteve me Dolqen. E bëra për s'dyti... E, Beni, pa shpirt, për zotin, se sot nuk e di çka ka nisë të bëja. Valloj, I fola për zyti nga 1 metër, 2 metër larg, ndërkohë që po vazhdoni me dolqen. Foli. Prapë, vetëm e bish syri edhe vazhdoj. Kur i mbaroj tripat me dolqen, atë e Alba. Ta shumë fal pak unë loj nuk jam këtu që të mbosh si na kanë bo tjerë, se ti bën e di se si kanë bo tjerë, që na e boni kështu blok, fjala boni si kur s'ekzistonim këtu, për tripa incizime loje, e kupton? Po. Tani unë nuk jam loj për Jo, vlla, si e loj, që ata vlerëso vetën. Po më pëlqen. Edhe në Vlerëso rast ai vetën. me...